Të nderuar televizionist televizionit Klan, mirë mbrëma, ju flas nga studio emisionit për jafshëm opinion në këtë intervistë. Një intervistë anoncuar edhe në 2-3 ditët e fundit me Zotin Sabri Godo, një nga figurat e njohura të jetës publike, shoqërore, natyrisht dhe politike shqiptare, jo vetëm në 12 vitet e fundit, por edhe më gjerë. Është mjaft e vështirë që të flasësh për jetën e një personazhi i cili e ka filluar atë shumë herët që gjatë viteve të luftës dytë botërore dhe që vazhdon të jetë aktiv ende sot. Megjithatë, Zoti Godo, mirëmbrëma në radh të parë dhe faleminderit që ke pranuar këtë ftesë. Mirëmbrëma. Shpresoj që është një kënaqësi për mua. Shpresoj që në këtë intervistë të tentojmë të flasim ose të shpjegojmë sa më shumë nga ajo, sikurse e thash, jetë tuajse 60 vjeçare, aktivitet tuajse 60 vjeçar juaj, angazhim që nga lufta e dytë botërore deri më sot. Pase do kem dhe unë mundësi të shpjegoj në një gjë që ka mbetur disi e pa qartë në mëndjet e atyre që më njohin. Që se do qovë do jetë shumë pak krasuar me gjithë aktivitetin që ju keni pasur këtë 60 vite, dhe që nuk mund lidhet brënda një ore të një emisioni. Do qovë të imi do tjetë një rëfimi i vërtet dhe i sinqertë. Atëre të shpresojmë dhe po hy me njerë në pyetën e parë. Dieta është më është një pyetje pak standard, duket sikur është e stër përdorur, por është dhe pyetja më normale për një intervistë karriere, nëse mund ta quaj kështu. Dhe është thuajse më normale, ku keni lindur dhe cila ka qenë familja juaj? Unë kam lindur në Delvin, në 8 gusht të 29-ës. Data mund mos jetë tamam eksakte, po punë ditësh, sepse ka patur një rrethan familjare, ashtu që vërtetohet se me të vërtet kam lindur në 15 ditëshin e parë të gushtit, se atëre regjistrimet nuk bëheshin dhe aq të sakta sa sot. Me qëlloj që në fëmijëri që të marrë një qëndrim kundërshtar, le të themi, ndaj regjimit, në mënyrë krejt të pavetëdijshme, sepse unë isha 8 vjeç kur ndodhi që dajot e mi, e temtotua, Tasimi, Smeti, bën kryengritje dhe humbën jetën në Vranë. A që quhet kryengritja e Delvinës? Kryengritja e Delvinës. Tani po them që tani që kjo armiqësi familjare e imja me regjimin e Zogut nuk më pengoi mua që në vitin 93 të shpallem si aliati pari partisë legaliste në Shqipëri, por mbase do të vim më vonë te kjo. Desha të them që kur e mbaj mend veten si fëmijë dhe deri tani po thuaj kam qenë gjithnjë, se ashtu kanë qenë rrethanat ose e ka dashur fati, të jem gjithnjë në opozit me atë njerëzit që janë në pushtet. Neve kemi qenë një familje në gjendje të mesme, në gjendje të mirë ekonomike. Kur njeriu në moshën time mendon për fëmijërin, nga në njerë duket si kur kryon një loj lidhje me një mik të largët që e ke njohur dikur, për dhe të cilin e shikon nga në njerë më tepër në mënyrë të këndshme se sa me qortim. Dhe ajo që mbaj mend në ajo kohë ishte që isha një qik një djali i rëmbyrë në natyrë. Më pëlqenin shumë kuajt dhe armët, me një pasion të madhë. Po, më pëlqenin edhe librat. Libri i parë që kam lexuar isha në vitin e 3 të fillores, ishte Aventurat e Allen Pinkertonit. Gjatë kohës mund të kem lexuar qindra libra, po ndoshta ajo që e para që u shkruajt në mendjen time, edhe që më bëri një përshtypje të thellë, se mbaj mend fillonte me fjalët drink, drink, Brazilia. Edhe këto mua më tingëllonin drejt në zemër. Më thënë, atë ndjeshmëri që kam patur atëhere për të lexuar, nuk e kam gjetur më pas, kur fillova disi të piqem, të stërollohet shija ime në punë e leximit. E më pëlqente një qik edhe të dukesh andaj shokve, si një njeri veçantë që meret me librat. Në përgjithësi mund të them se
ishte një familjerie e këndshme. Po. Do e mos që tani lidhjet direkte nuk i vendos dot më me atë. Nuk mund ta ndihesh më atë shijen e erës kulaçit si në familjeri, që do gjë ndryshon me moshën. Por si do qoftë ajo mbetet një periudhë e bukur e jetës time. Ju i mbani mend Dajellar tuaj? Mbi gjitha e tem totën që ishte edhe një... Po. Më kanë mbetur, në sy, sepse në atë kohë ata vinin shpesh në shtëpinë tonë, dhe sidomos Ismet ishte një njeri gjallë që shkaktonte një rëmuj të gëzueshëm. Një figurë të njohur atë jetës publike shqiptare në atë kohë, madje tem toto që edhe ministri i brendshëm qeverinë po. Me difrashrit. Po. Mbi atë kryengritje është diskutuar shumë, po unë them që nuk është momenti tani të... Më duhet flas për veten time dhe jo për tjerë. Dhe me qënë se than që ju duhet flisni dhe për veten tuaj, Ështën, ose shkruajtur gjithmonë në ato copra biografisht tuaj që janë botuar në shtypin e përditshëm, pse ju keni dalë partizan në një moshë fare të re. Në çfarë moshe keni dalë dhe si që kjo rrethan, si ndodhi? Ani unë jam u angazhova në këtë që quhej lëvizje antifashiste, kur isha që në vitin e 2 ose të 3 të gjimnazit të në Tiranë. Me një rrethanje që kje base nuk është dhe interesante, po duhet të them se la gjurëm një jetën time. Unë si të rrite asaj kohë isha kundrështari këtyre vajzave që menin pjesë në lëvizje. Gjithë familja ime ishte lidhur me këtë. Po që loj që në atë kohë kaloj nga shtëpia jonë, duhet këtë qenë shtatori 22 në Kospirua. E ndë një disa ditë si ilegal atje. Duke të këta familjarët e mi ju ankuan, i thanë kemi një djalë që nuk bindet, nga ka rënë në qafë, është nacionalisti tërbuar. A i më thiri, filloj të më spjegonte se që po bëj, edhe unë i impresionuar, unë grita i dhash dorën, i thash tani jam me ju, i thash dhe kjo që një gëzimi madh në familje se u bëra dhe unë me lëvizjen. Me gjithë dhe, a mund të kishit një gjykim realist në moshën 13 vjeçare? Ja, s'pak. Jo, ishin vetëm çështje impresionesh, kështu domethënë. Çfarë për shembull figura e atij më si një njerëz që rinte ilegal në shtëpinë tonë për disa ditë atje, për mua që një gjë që domethënë që më çonte në sfera të tjera. Nuk ishte punë arsyetimi. Pastaj definitivisht kam dal partizan në 15 korrik të 43. Familja jonë ishte në Arati, vëllai kishte dal partizan më parë, motra gjithashtu. Unë dhe nëna që ishim të fundit u detyruam të largoheshim se do na internonin dhe në të vërtet do gjen shtëpinë dhe kështu jetonim në Arati. Filloi që një ditë kaloi qeta e rinis Gjirokastrës në fshati ku isha unë dhe unë u bashkova me ta, nuk kishte gjë që mund të më përmbante në atë kohë. Jo sepse isha në moshën 14 vjeçare në gjendje të arsyetoj mbi lirin, mbi kombin e tjera. Ishte, më duket, kjo mund të ngjasoj edhe me shumë njerëz të tjerë që u përfshin në këtë lëvizje në atë kohë, më tepër ai shpirti i kundërshtimit dhe i aventurës. Pastaj fillojnë e piqen gjërat më pas. Nuk mund të them kurse si që në atë moshë unë isha në gjendje të gjykoja mbi të mirën dhe të keqen, mbi atë dheun dhe lirin. Diçka perceptoja nga ato që dëgjoja, po pa një mendim të formuar. Megjithatë që nga Korriku i vitit 1943 kur keni dalë për herë të parë partizan qetë në rinis Gjirokastrës, siç thatë ju, e deri në vitin në nëntor të vitit 1944 ose mbas edhe më tutje, sepse me sa di unë ju keni luftuar edhe jashtë kufive të Shqipërisë në Kosovë dhe në pjesën e Bosnjës. Çfarë angazhimesh keni pasur në luftë dhe ku keni luftuar? Gjithmonë në jug të vendit apo duke lëvizur? Tani unë nuk kam frikë të duke modest, do t'i them gjërat si që janë. Po. Nga ajo datë dhe deri në qershorin e 45-ës, do me thënë për 23 muaj, unë u shkëputa totalisht nga familja, nuk takova as njeri nga njerëzit e mi, sepse nga kjo qetë hyra pastaj në batalionin Baba Bas të Pelenës. Ishte një batalion me luftëtarësh të reptë, dhe është statistika e vërtet që në këtë batalion në gjdo 4 veta njëri ishte i vërarë dhe në gjdo 2 veta njëri ishte i plagosur. Një batalion që ka grën plumb në sasi të madhe në luftrat ashpra. Edhe më qëlloj me këtë repart të brehtër Shqiprin, na jugun veri.
Por ajo pjesa me e vështire e luftës ishte në ato 4 muajt në Maldezi, pastaj në Bosnjë, dhe kalimi në për Sanxhak në 4 muaj, 5 muaj dëborë, pa parë një herë tokë me sy, në kushte shumë të vështira, pa ushqime, pa fishek, pa vesh mbathje, deri sa mbritëm në Kosovë. Në maj të, në prill të 25-ës, Kosova pastaj ishte parajsa. Atje kishte çdo gjë që na kishte munguar gjatë këtyre viteve. E, periuda e luftës ishte ajo, mund ta quaj, koha ka sekretet e veta, nga ndonjëherë jeton për një periudhë të gjatë dhe nuk të mbetet ndonjë gjë në kujtesë. Koha ka të bëjë me intensitetin e ngjarjeve. Dhe lufta është plot me intensitet, është një gjë çdo ditë je i uritur, çdo ditë je nënshtruar një rreziku. Do të thënë, ajo që jetohet më me intensitet, ajo mbahet më të dhe më shumë. Dhe them që ajo është periuda nga e cila kam më tepër kujtime në jetën time. Unë nuk kam qenë në një përgjegjës kush e di çfarë. Maksimalia që arrita atëherë ishte zëvendës komisar kompanies dhe zëvendës komisari repartit të përzierë. Keni qenë komunist në atë kohë? Unë kam hyrë në partinë komuniste, e mbaj më të mirë sepse edhe ajo ishte një ngjarje që nuk mund të harroja, në shkurtin e vitit 44. Në atë kohë komunistët ishin të pakt. Në repartin tim, për shembl, ishin vetëm komandanti, komisari, zëvëndës komandanti dhe zëvëndës komisari. Dhe unë isha i pesti bashkë me një tjetër që u thira të hyjë atje, në një mënyrë krejt të papritur. Dhe kur më pyetën se a do të hysh në parti apo jo, unë duket në hutimi u qova në këmbë. Dhe ata qeshen me mua. Dhe në atë ditë isha jetova në një loj euforie që nuk mund të përsëritet. Thashë se dola në një bot tjetër. Sepse në të vërtet, partia jetonte në një ilegalitet të plot. Asë njeri nuk e dinte se ku që e kjo parti, cilat qenë mekanizmat e nëndeshmet dhe... Kjo që po të regoj tani nuk përbëno një interes se paka shumë është historia e mira partizanve të tjerë që kanë kaluar në për të njëjtin proces si unë. Pa jo ishte dita më emocionante, më dukej kur dola prej andej si kur nuk shkelja në dhe, si kur isha bërë një njeri krejt tjetër. Cilat kanë qenë brënda luftës nacional shqimtare raportet midis nacionalistëve të vërtet, por që ishin bashkuar me luftën dhe komunistëve? Kishte kontradikta me styrë ose kishte tendenca për të reguar një luft ose një përpjekje për pushtetin e nesërm, jo vetëm thjesht për luftën? Nuk e di nëse keni vërejnë gjithë. Komunistët kanë qenë mjeshtra në kamuflimin e qëllimeve të tyre. Po. Edhe kishte, unë kam njohur nacionalistë asaj kohë, njerës që erdhen të bashkojnë me lëvizjen, disa për arsye të tyre familjare, disa sepse me të vërtet e ndjenin që duhej të bëheshin me anën e atyre që luftonin okupatorin. Disa nga këta u adaptuan, disa u eliminuan, sepse panë që nën të lëvizte Hileja, do me thënë ato mbledhjet tona të fsheta në përshkure, në përnojnë birutës gjikundit, mos nga digjon të njerit, mos nga shite kush. Dhe dukej se e ardhmja pregatiste diçka të keqe të mam për këta nacionalistë që ishin burat të pjekur dhe kuptonin se që njiste shikonin rreth tyre, se si vërtit eshin punët, e do mos do ata nuk mund të adaptoheshin, edhe ata u eliminuan. U eliminuan njëri pas tjetër, do me thënë, gjatë luftës edhe sidomos film pas luftës. Duhet ju bëjtë një pyetje e cila ka qenë teme bisedës ose e debatit të këtushëm rrëth dy javë më parë në këtë studio, lidhur me angazhimet ose qëndrimi që kanë bajtur gjatë luftës nacionalistët, një pjesë të grupuar në ballin kombëtar, një pjesë në lëvizjen e legalitetit dhe lëvizja nacional shqiptare. Pra, pyetja direkte është kjo, a kanë qenë të involvuar në luftë dhe ballistët dhe legalistët, dhe a kanë bashkëpunuar këta me pushtusit? Unë mund të them diçka sepse kam jetuar atë periudhë, megjithëse në moshë fare të re. Shpresoj të keni lëvizur nga jugu i Shqipërisë deri në veri. Unë kam qenë për shembull në Gjirokastër kur u ndan kufit, u ndaj qyteti Gjirokastrës. Mbasi në kapitullimin e Italisë u nda në mes. Gjysma e qytetit kontrollojnë partizanët, gjysma nga ballistët. Ani, atje filloi pastaj drama
e Partisë Ballit Kombëtar dhe e Nacionalistëve. Sepse këta shikonin që me të vërtet komunistët nuk donin partner. Edhe dashur pa dashur do ta tregonin këtë, sa do të shkathët të qenë për të maskuar qëllimet e tyre. Dhe ata nuk mund t'i nënshtroheshin kësaj loje. Tani sipas meje gabimi që bën ishte që një pjesë e tyre, mund të quhet edhe pjesa mercenare, u bë drejt për drejt kolaboracioniste. Disa qeta të Ballit Kombëtar hynë në bashkëpunim njëherë me italianët, jo dhe aq. Dhe gjithë që unë më ndodhi të isha njëherë në një luftë kur pa kapituluar Italia akoma në kur u sulmua Libohova, dhe ati ishin bashkë italianët dhe ballistët. Ose ata banorë të Libohovës që e kundërshtonin komunizmin, sepse ndofta edhe dinin se ç'ishte komunizmi. Por sidomos pastaj, kur erdhi okupacioni gjerman. Atëre me të vërtet, një pjesë e ballit mbajti një lloj qëndrimi të rezervuar, sidomos krerët, u përpoqën të kenë një distancim, gjithnjë duke e lënë ndeshjen finale me armikun kur të vinte fundi, për të mos dihet ajo strategjia e tyre, kurse pati edhe qeta pastaj që në fillim ishin të inkuadruara me ballin, dhe që shkuan e u bashkuan me shërbenin së bashku me Gjermant, dhe hynin në luftën kundër partizanëve bashkë me Gjermant. Ka patur qeta të tyre, dhe kjo që dëmi me i matë që ju bë atere Partisë Ballit Kombëtar, e cila ishte një parti e mirëfillt nacionaliste. Por nuk mund të identifikohet Partia e Ballit Kombëtar me këto qeta. Unë nuk është se më pëlqen ta interpretoj të atil, po më duket se ky është realiteti, që ndofta këta qenë një pjesë e shkëputur dhe jashtë kontrollit të atyre që kryesonin Ballin Kombëtar. Gjatë luftës, zoti Godha, cilët personalitetet politike, nëse që i kështu personalitetet Partisë Komuniste, ose edhe të luftës, drejtues luftës keni njohur personalisht? Po unë, si partizani thjesht, nuk isha shumë mundësi të... Me gjitha të e pruri rasti ashtu që të njëja mirë dhe në afer Hakitoskën. Po. Ose edhe në një person tjetër, po në kontakte të ralla, si Mustafa Matohitin, Shefjet Peqin, Jau Gjolikun, Tahir Kadareja, që ka qenë komandant i brigatës tonë. Po njeriu me të cilin kisha atëre më tepër biseda, dhe ai që rekomandoi të hyja unë në parti, bile dha një porosi, atëre futeni këtë djalë në parti, tha, dhe ruajeni në lufta, se kur të mbaroj lufta, kjo do bëhet diçka. Në të vërtet u bë ai dhe jo unë, kur mbaroj lufta. Por, këllonte që ai ishte si zëvëndës komisar dhe pastaj si komisar brigate, si që ndashin shtabet atëre, ky qëndron të gjithë një pothuaj i atashuar me batalionin tonë. Edhe unë me të rria në fund të batalionit dhe i duke interesante të bisedon të me mua. Dhe me thënë, ky është njeriu që kam njohur më tepër dhe që admiroja më shumë në kohën e luftës. Cili ishte ky? Hakitoska. Hakitoska. Hakitoska ka qenë një... A e keni njohur në atë kohën Verogjën? Enverogjën as atere, as më pasu, nuk kam mundur të anjo, të t'i afrojem në njëherë më shumë se 30 metra. Kanë qenë tre njerës në ata, ishë biroja politike që nuk i takova kur në kone luftës. As më pas, deri në fund. Enverogja një, Hysni Kapua 2 dhe Ramizalia 3. Ramizalin e pash njëherë mbaj mënd në kongresin e partë të rinis në Helmës, për pa komunikuar me të, se nuk më takonte. Ndërsa krejt pasaj antartë e tjerë të biros politike, ka rastisur që të kem njohur, të kem fol me ta. Po e Enverogjën, kure keni njohur, kure keni dëgjuar për të parë? Për të parë në herë që e kam parë. Po? Atere, e kam parë në kongresin e përmetit. Unë kisha shkuar atje për të bërë një kurs për zëvëndës komisarë, kursi nuk u bë se filloj operacioni Gjerman dhe në avu në roje atje. Do me thënë, unë kam qenë në roje në kongresin e përmetit dhe jo delegat. Po. Dhe atje pash, bile një muaj para kongresit përmetit, erdi një udhëzim në repartet partizane që për të parën herë do të përmëndej dhe do të popularizoj emri Enverogjës.
si udhëheqës i luftës. Deri në atë kohë. Deri në maj të 44-s, unë dhe shokët e mi nuk kishim dëgjuar ndonjëherë të flitej për këtë njeri. Po cilët ishin personalitetet që ishin më të dëgjuar gjatë luftës? Askush, që një gjë e panjohur. Diku përmendej Spiro Moisiu ose këta që ishin dalluar si heroj të luftës, domethënë. Di Mehmet Sheu që ka një njeri që njihej si komandant i brigadës Par Sulmuse, shef qet peçi së pestës, e Bekir Balluku së dytës e kështu me radhë. Po deri në këtë nivel. Po ata që mund të ishin drejtuesit e vërtet ose si i thon një fjalë shtabi i përgjithshëm, këta ishin të panjohur. Atëre u dha udhëzimi që udhëheqësi është Enver Hoxha. Dhe në kongresin dhe mua më takoj atje, kur bëja roja në kongresin e përmetit, dikush ma të regoj, tha, ky është shoku Enver, ky bënd të shëtitje më duket me Omer Nishani, na, nuk e di me kë në një pushim gjatë seancave të kongresit, edhe e pash me atë admirim që, në qofë se ju kujtojt një filmi Leninit, që një muzhik që pa Leninin për herën e parë, me atë mentalitet që kisha atëhere të të riut që pa udhëheqësin. Dhe sa kohë ju vazhdoj kjo admirim, Zoti Godo? A vedem përgjigje tani duhet të flasë një qik për atë që mund të quhet drama ime dhe që është drama e mira njerëzve. Por që nuk është e një lojtë si të njëri të tjetri, se cila do ka një ngjyrim të vetën. Tani nuk mund të thuhet kur se si se një i ri i indoktrinuar në mendje dhe në shpirt si qisha unë, i ngjau një ndryshim drastik në darka në mëngjes. Do me thënë, deri në darkë, për të thënë me fjalë të tjera, kjo është një proces i gjatë. Kjo është përbërjes, është këputjes. Për shembull mua, për herën e parë, ta mama atëre në kongresin e përmetit, baj mund që më lindi dyshimi i parë se çfarë po bëhet. Nga disa gjëra që pash atje. Për shembull? Do me thënë se si kalonte shef qet peçi në përmet, i rrethuar në 5 veta që mbanin pushkën në dorë. Dhe mua mu dërë zëmra se thash pse kanë arestuar shef qet peçin. Ndërsa ata e kishin vënë në mes dhe ai kudo që shkonte me këto roje. Ose pash që këta filluan të jetoj në shpit të veçanta. Dhe të shikoj atëre në kone e luftës që dyku hynin byreqe dhe ëmbëlsira, që si të shikoj e ëndra. Dhe me thënë pash që këta filluan të kenë një jetë të tyren të shkëputur. Dhe kjo ishte goditja e parë. Sepse deri në atë kohë, në të vërtet, shoqëria partizane ka qenë një shoqëri që nuk përsëritet. Qenë të gjithë një lloj, qenë të gjithë të barabartë. Ti mund të ishe komandant brigate dhe unë partizani thjeshtë, por mund të na qëllonte të hanim bashkë, të flinim bashkë. Edhe të ishim edhe në krah të njëri tjetrit në luftë. Ndërsa, që aty e mbrapa filloi kjo, dhe pastaj prishja më e madhe erdhi në të vërtet kur u vënë gradat edhe filluan rrogat, atëre ajo u kthye gjitha në një proces korruptiv, një filloi të degradonte, sepse se cili donte të merte atë që... Tani ju thash për këtë, për... Ky ishte dyshimi parë. Dyshimi i dytë i fortë ishte kur një natë na quan në Kosovë, të rrethonim një shtëpi ilegale të taratisur në Kosova. Edhe u hodh një bombë në atë qatin e madhe të shtëpisë tyre në grop atje, dhe ajo me jehoj në shpirt, sepse thash më në fund, ta janë vlezërit tanë. Mirë po, ishin gjëra që njeri u nuk ndalej ti për typte, sidomos në moshën time. Dhe mund të them se unë fillova të, me të vërtet të më kthjellohen disi idet vetëm në vitin 47. Po. Por edhe atëre jo plotësisht. Se për shembull në 48-ën, kur u bë kongresi parë, këtu u shpall një lloj liber politike, një do të korrigjojmë gabimet kundër Titos, kundër Koçit që na ka terrorizuar e ku e di unë, edhe unë vajta me shpresë të një rikthimi. Kjo zgjati vetëm një vit, në 49-ën pastaj fillova të marr me të vërtet drejtimin që ky është një regjim nga i cili duhet të ruhem dhe të përpiqem të mbijetoj, meqense ndërkohë po ngarkohesha edhe me përgjegjësi të rënda familjare. Dhe mund të them që aty e mbrapa pastaj, unë kisha mendime të qarta mbi atë që ndodhte në Shqipëri. Edhe vetëm nuk di atë se kur do vinte fundi që të shpëtonte ky vend,
në ajo që pëndote. Ishin dhe disa rethanat tjera, për shembl, kunati imi ishte i aratisur, politik, dhe motra me gjithë dy fëmijë jetonte me mua, se s'kish ku të shkonte. Daja im, se Selahudin Totuaj katërti, u pushkatuam në 27-ën, në 26-ën, me gjyqin e deputetve. Me gjithë qineve kishim qenë një familje 100% partizane, djegure, familja më e devotshme ndaj luftës, prapë se prapë këto ishin të mjafta që unë të vihesha në vëzhgimin e sigurimit. Aq më tepër sepse në fillim edhe nuk më rinte gjuha rehat, bëja shumë pyetje, çfarë që jam mendime vend e pa vend, dhe ata që donin të vendosin sundimin e tyre nuk mund të pëlqenin një tip të tillë si unë. Kështu që fillova të ndjej edhe ndjekjen. Dhe ndjekja që përgjimi që më bëj më në fund, si pas pikpamjes tyre, kishte arsye të bëhej. Dhe kështu filloj pastaj të taquaj, ose të jem realisht, për gjithë një kundrështari këti regjimi që kërkon të me do mos do fundin e vetë. Se të godon, në që vitu martuat dhe... Në vitin 50. 1950. A patët probleme nga kjo martesë? 2 vjetë nuk më thanë gjë. Vetëm thanë që Sabriu duhet këtë kujdes të edukoj këtë grua këdi unë. Ju martuat me një vajzë nga familje Vrioni, që në atë kona të rishkishe problemet në dha politike në vënd. Jo, kjo në të vërtet ishte bje e njerit që kishë vdekur në birucat e sigurimit dhe sot nuk i djetë vari, ti atë të saj. Nuk kemi mundur t'i gjejmë gjurëmët se ku është varosur. Përveç asaj që ishte një familje si quaj atere latifondiste, që me të vërtet një gjithë flagrante që një njeri që vazhdojnë të jetë ende në parti, të bëj një martes të tilë. Kjo ishte mbushja e kupës. Momentin që vendosët martoshë dhe dinit që do të mund të kishit probleme politike? Po. Por besova se hodha hendekun se doja tisha në parti që të mund të mbaja familjen. Besova se hodha hendekun me atë që tha në fillim. Pastaj... Me rolin e dukusë. Po, pastaj duket humblodhën të gjitha gjërat bashkë, kjo ishte ajo që mbushi kupën, dhe atere mbaj mënd që më kanë bërë 7 net gjyqë në organizatën e partisë, sepse më parashtronin këta alternativë, do lësh gruan apo do lësh partinë. Dhe unë mbrojësha gjithë një duke thënë që unë kam zgjedhur partinë me kohë, nuk të duja gjërat nuk lidhen bashkë. Dhe në të vërtet në fillim, organizata nuk donte që unë të përjashtoesha se isha miqë me shumë njerëz dhe më dinin dhe të kaluarën, mirë po u bën presionet të më dha, erdhën 3 herë të deleguar në Komiteti Qëndror, diri sa unë thash më mirë të më përjashtojnë që të shpëtoj unë mos nga troj dhe të tjerët. Këve që në vidi 1952? Po. Pra që nga shkurti vitin 1924 dherim 52, ka që ishe jetë a ju e politike në partinë komuniste? Jo, po, në partinë komuniste po. Por them se ajo lënja pasdore ose shkëputja kishte filluar që më parë. Po flasim antarësi. Sepse mua më priashtua në Ushtria si oficeri pa dëshiruar që në vitin 27. Dhe kjo ishte goditja e parë që e thellë ju bë. Nuk isha unë vetëm, kërë një grupë oficerës më duket të klasifikuar një loj si unë dhe që u përjashtua në Austria, u që mobilizuan për të njëjtat arsye. Por që politika bëje tilë këta njerës të mos i bëjmë 100% armik, të mos i flakim poshtë, të shikojmë a ka mundësi rikuperimi, për ndoj njerin base dhe të shikojmë a ka mundësi rikuperimi, të afutim në nëshërbimin tonë në për rrugë të tjera duke e vënë në një gjendje të tillë presioni. Po. Jo. Jo, në bas luftës ju keni punuar për ca kohë oficer, po në bas ju lërguat nga Ushtria, me qarë jeni marë? 25 vjetë kam punuar në tregti. Në fillim më quan si referent, në punë si thjesht fare në Ministrinë e Tregtisë, kënë shumë njerës të asaj kategorie që i vini në një punë provizore, si gjdolli pastaj, në kongresin e partisë se këta janë kandidat për t'yrë në burkë. Po deri sa t'vi dit aty në burkë, imbani si t'imbani. Nuk isha unë i vetëmi, qenë, po thuaj të gjitha ata që ndërko kishin filluar të shkëputeshin nga partia,
po thuaj afërsisht për të njëjtat të rrethana si të mijat, ose pse nuk pajtoheshin thjesht me atë që ndodhte. Me fjalë të tjera, kjo është një histori e rëndomt, kjo e imja, nuk është se ka diçka personale krejt të veçantë. Nuk ka një histori personale të veçantë, megjithatë duket se martesa, largimi nga ushtria kanë krijuar probleme për jetën tuaj të pasme. Në fakt, unë do të pyese si ishte jeta juaj mbasi ju larguan nga partia, mbasi nga një aktivist i rëndësishëm, nuk po them shumë i rëndësishëm, por nga një aktivist i kësaj jetës politike shqiptare, qoftë në ato nivele që keni qenë ju, kalonit tashmë në një person i padëshiruar. Si ishte kjo dramë, ky transformim? Kur je i ri, përballon të gjitha me një kurajo të habitshme. Që do të thotë? Tek ju personalisht. Do me thënë, mbasi njëherë pata një izolim mbasi u përjashtova në ushtria, si që thash. E dyta pastaj që ke definitive ajo, përjashtimi nga partia, atëre ishte një loj si të shpalleshe një loj kulaku në qytet. Mua shumë njerës ndronin rrugë, nuk donin të më takonin. Kjo mua me e gërson të edhe më te, për që një e gërsimi bukur që më pëlqente, që një izolimi këndshëm. Do që e i pash këta njërës që janë dhe nuk duha të ashtu të. Dhe në dobi të vetë estime mund të them këtë, dhe mund të them në qofë se ka gjëra për cilat njëri u ka respekt për veten, ka momente kur përshmon veten për ato që ka bërë. Unë mund të respektoj veten për këte që në atë që bëja atëhere, isha 100% i sinqert dhe i vërtet. E ka momente në jetën bashkëshortore kur po u thyje një gjë nuk kanë nuk ndryqet më të rjetën. Po atër edhe grua e ime pa, që mua kur në njëherë nuk më ra në mënd që kjo martes u bëshka kjo unë të merja një drejtim tjetër në jetë. Nuk e dipse, nuk e ndjeja fare këtë. Edhe ajo me instiktet e veta e kuptoj këtë. Edhe ndofta e ndjeju këtë. Dhe ndofta kjo ishte shkaku që u lidh edhe më tepër me mua për gjithë jetën, sepse më në fund me ndoj që kam të bëj me një njeri që nuk të lënë baltë dhe që nuk të mbanë si një barë për sipër. Dhe këtë unë nuk e bëra sepse, si në një konkluzioni, në një arsyetimi filozofik mbi jetën o kodi unë, ishte krejt instiktive. Dhe këthejmë të kajo që thashtë që, në ka një gjithë në gjërat që kam bërë për cilën respektoj veten, është ajo që atere kam qënë tërësisht i sinqert dhe i vërtet. Atëre, besoj që regjia po bën gati një spot shkurtër publicitar kompanis sponsorit e emisionit ton Vodafone, nuk e di nëse regjia e ka gati për të transmituar. Me njerë, do të rikthejemi në transmitim në të drejt për drejt të kësa interviste me zotin Godo. Pra e me rikëtyre për sërin transmitim të drejt për drejt, por për parë sa të fillojmë me pyetjet e intervjisës, letë ndjekim një material të shkurtër filmik, gjiruar sot paradite në shpinë e zotit Godo, pra në familje në Godo, me qenë se deri tani folëm për raportet që keni pasur me bashkëshorten tuaj, për problemet që patët nga martesa, dhe të shojmë se si jetoni tashmë pas 52 vjetës, natyrisht një realitet të ndryshëm. Letë ndjekim materialin filmik dhe rikëthejemi për sërin transmitim të drejt për drejt. Kur ne vinë Vrioni, u martua me Sabri Godon ishte vetëm 18 vjeqë, ndërsa bashkëshorti i saj ardhshëm vetëm 20 vjeqë. Tani, vitet kanë kaluar edhe janë mbushur plot 52 vjetë bashkjetes për familjen Godo. Zonja ne vinë për shëndetje, kemi ardhur t'ju bezdisim këtu sot ndoshta pas 52 vitesh martes me një nga politikanët e njohur shqiptar, një nga personalitetet e njohur atë shtetit shqiptar, zotin Sabri Godo. Sa e vështirë ka qenë për ju të bashkjetonin për 52 vjetë me një burri cili ndoshta pjesën më të madhe të jetës e ti e ka kaluar në një karierë politike, po thuaj se gjithmonë një shtëpis? Vështirësit më tepër kanë qenë në halët që kemi patur, në një jetë
jo shumë normale, me ngritje dhe me ullje për çështje politike, për çështje ekonomike, për këto gjëra. Pa kështu s'kam patur asnjë lloj vështirësi të jetoj me burrin tim, e kam dashur shumë. Ai ka patur huqet e tia, unë të mijat, kemi një farë, si thonë, një farë ujdie ndërmjet njëri tjetrit, si çdo grua, çdo burr. Nuk më duket as pak një gjë çuditshme që të jetoj 52 vjet me Sabrin, që të kemi jetuar 52 vjet me Sabrin. Patëm halle, po patëm dhe shumë kënaqësira. Lindëm dy vajza që na kanë dhënë satisfaksion, që kanë qenë shumë të mira, që s'na kanë dhënë kur asnjë lloj kokçarje. U bëm me 4 nipa. I madhi është 22 vjeç, që kështu me radhë të gjithë, çuna. Kështu që të dy bashkë na lidhën shumë gjëra. Nuk na lidhi vetëm bashkëjetesa, po na lidhën fëmia, na lidhën niprit. Kështu që nuk e quaj as pak të vështirë 52 vjetët që kam jetuar me Sabrin. A e keni përjetuar dhe ju luhatjet e karierës politike të zojtë Sabrin? Sigurisht, se luhatjet e karierës politike të Sabrin ishin të kondicionuara me biografin time, pjesërisht me shkrimet e tia. Kështu që këto lloj hallesh i kemi hequr bashkë, vetëm është një gjë karakteristike ke burim, që nuk e ka dhënë kur veten për asnjë lloj luhatje në të gjitha drejtime. Do të thënë, ka qenë një burr shumë kurajoz, një burr shumë dinjitos, nuk ka bezdisur shtëpinë për halle që mund t'i takonin. Kështu që ka meritat e tia, me një burr të ktill mund t'i jetosh edhe 100 vjetë. Si e keni përjetuar deljen e karierës politike nga ana e Zotit Godo? Shtën se pikërisht e ka lënë këtë karierë politike për ju. Sa është e vërtet kjo gjë? Unë që kur mbaj mend veten, që kam mbaj mend veten 3-4 vjeç të them, kam patur gjithnjë politikë mbi kokë. Me babaj, me gjyshëre, me xhaxhallare, me kështu që më vonë pastaj erdhi regjimi komunist që ke një politikë e të mërshme për familje tona, sepse u vra babaj, u vra gjëgjaj, u internua në nakodion, shtu që kam një fobi ndaj politikës, me të thënë të drejtë. Kur filloj sa bru politikën, i thash disa herë, po a i nuk di gjoj në këtë punë, edhe unë pasaj hoqa dorë. Shtu që isha shumë e knaqur në momentin që vendosi të largohet në politika, se mendova që do ishte më i qetë që të bënte një politikë jashtë institucioneve, jashtë parlamentit e jashtë institucionet, më mirë me një politikë jashtë këtyre gjërave. Po ishe e gëzuar me të ndrejtën, se më duke si ku do ishte më i qetë, më rehatë, do bënte gjëra që i pëlqenin ati. Në fakt, a është ashtu? Pjesërisht, po. Është e vërtet pra që e ka lënë karrierën politike për ju? Në qoftë se thot ai ashtu duhet të jetë. Mua nuk më ka thënë këtë. Nevin i rrjedh nga një prej familjeve më në zë aristokrate të Bejlerëve të Florës dhe Beratit. Ajo ishte e bija e vetme e Izedin Bej Vrionit dhe Xhemale Vrionit, të cilët më pas u persekutuan nga regjimi i egër komunist. Nga shtëpia e dikurshme me famë për bukurinë e saj, Nevini ka trashëguar disa mobilje me vlerë të e për të rallë, të punuara me porosi nga mjeshtër italian për maman e saj Xhemalen. Zonja Nevin, tavolina ku jemi ullur pikërisht për të bërë këtë intervist, karriget apo bufeja që ndodhet për balë, kanë një histori shumë të madhe, një histori të familjes tuaj. A mund të në thoni diçka rreth këtyre objekteve shumë e vlerë që tashmë ju i trashëgoni në familjen tuaj? Ne kemi patur... Baj dhe nëna ime ishin pronarë të një shtëpie sa të vjetër, sa antike, aq edhe të bukur. Edhe e pajisur me mobilje antike edhe me antikitetet e tjera, armë të vjetra, e mveshje të këndisura me are, pjata të vullosura nga Omer Pashveziri, gjera të pa funta dhe shumë të bukura. Po për fat të keqë, në shlirimin e Shqipërisë, mbasi doli qeveria, sepse hyri qeveria në fillim, dhe nbi këtë tavolin është nënshkruar edhe krijimi i qeverisë së Beratit,
Si në çdo revolucion, fillon vandalizmi, hyn, vodhën, prishën, bën, me gjithë kje u dha urdhër pasaj më vonë që shtëpia të bëja ashtu si qje. Po ndërkohë humbën shumë, plaçka. Mbetën shumë pak, edhe ato gjatë kohës se nuk kjen pak, kjen 27 vjetë. Humbën, u muarën, u vodhën, u shpërdoruan, kështu që më së fundi, kur ndëroj, kur erdi demokracia në këtë shtëpi, kishin bedur vetëm një 6-7 copë që mund t'i quajmë. Nërto janë edhe këto që shini ju dhe një 3 copë që janë në dhomën andej. Sa herë që i shikoj, më kujtohet fëminia ime që luaja me këta luanët, e më vonë halët që në plakosën, e me i fjalë më kujtojnë të mira dhe të këqia, një jetë të tërë këto. Pa e mirë, këtër përsërin transmitim të drejt për drejt në këtë intervjis me zotin Godo për një karjerë të gjatë, shoqërore, natyrisht edhe politike, që nga viti 1923, si kurse doli gjatë pjesës partë të intervjisës sotme. Me gjitha dhe kam një pyetje që futet tashmë në atë profesion që ka bërë më te për të njohur, se sa besoj gjithdo profesion tjetër, zotin Godo. Ishit në fillim një oficer, më pas punuat në tregti, u dojë të pyetje, kur shfaqte ju pasioni për të shkruajtur? Dhe ku kanë qenë të tentativat e para? Unë blendi kam letruar... Edhe ishtë për prezentimi ju jeni vazhdimisht i njohur si një shkrimtar, ose të pakten që kur unë kam qenë adoleshendi ju kam njohur si shkrimtar i Sabri Godo. Në atë ko nuk ishit mundësit ishit një politikan dhe kryetar partije. Unë kam jetuar me librat. Kam patu një pasion shumë të fort. Baj mënd që nga në njëherë, për shemull ka qenë një libër i Jack Londonit, Jimmy, një libër 200 faqe që i kam lexuar pa ndërprerje gjatë 18 orëve. Unë nuk jetoja dot pa lexuar në. Nuk më kishë rënë në mend se mund të shkruaja unë vetë. Por ndodhi rastësisht siç mund të ketë ndodhur shumë njerëzve që janë marrë me letrat, në 46-ën dëgjova tregimin e një ushtari në Repart për atë ngjarjen e Borovës që njihet. Po. Dhe unë bëra një tregim dhe ja dërgova që një revistë e njohur atëre, më duket i thoshin letërsia, literatura Shqipe, nuk e di se si, që një revistë prestigjoze e vitit 25-26. Ata për çudi e botuan këtë tregim, edhe duke qenë se unë isha i ri, mbase edhe i dhan një qik penës në përgjigjen që bëni në redaksi, që ti premton kështu e bën kështu, me fjalë të tjera mua më mbushën mendjen që unë isha një shkrimtar. Dhe atëre u vura 2 vjet me radhë të shkruaja për natë. Nuk e di se sa qindra faqe mund të kem shkruar, punë romane shkështu, por pata aqë mëndë sa një dit i mora dhe i dogja të gjitha ato. Sepse edhe si dokumentacion po të përdoreshin do shkonin në dëmin tim, si karjerë letrare. Ta shqit gjitha këto që kam shkruar nuk janë gjë. Edhe e mbylla, deri në moshën 30 vjeqare, ose një qikë më vonë, base. Atere prapë më rastisi në që në një familje të digjoj jetën, mbi jetën dhe veprimtarin e një patrioti që une që moj shumë të Sali Butkës, shkrova një artikull për të, pasta e jo më tërhoqi dhe shkrova një libër për të, të cilin disa njerës që unë i respektoja shumë, si Skënder Luarasja, në një tjetër, e... folën me superlativa për këtë liber. Me gjitha të prapë nuk ngula këmë që të ecin në letërsi, sepse isha shumë i zënë me punë të tjera, me punët që duhet të bëja për të nëzjerë rogën, për të nëzjerë bukën e gojës. Unë kisha në shtëpi 8 veta në ngarkim, të tërë të pa aftë për punë. Dhe me nënën dhe me vjerën pa trisk fronti në një gjendje, shumë të vështirë, do më zëmë. Që duhet të shjeshin vetëm nga rruga juaj? Po, po. Vetëm edhe në ajo pak gje që mund të punon të motra ime në daktilografim për aqësa paguaj atëre. Zhanri historik, sepse në vepra që ju keni botuar, në të ishë më monumentale, të se më të njohur, ato për të shimë dhe më të suksesmet, bedan ato me tem nga historia. Ali Pashte Pelena, Skënderbeu, si hytë në këtë zhanër? Ishe një gjë që ju të rikëte vazhdimisht, apo me nduat që kjo ishte mundësia më e mirë për të qarë? Jo, mua më ka pëlqyër shumë ajo që mund të quat një rrymë në letërsi kjo e biografive të njerëzve të shkuar.
më ka të requr gjithnjë, shumë. Por ndofta ishte edhe një mënyrë për të shkruar pa u impenjuar me realitetin e sotëm. Edhe këtë lloj hileje të mirë timen të vetëdijshme ose të pa vetëdijshme, filluan të avënëre dhe të më thonë që ti do afrohesh në njëherë këtu brënda apo do të gjëzdisësh në kohë pa u impenjuar me realitetin tonë. Por, basi shkrova Ali Pashën, dhe ishte një libër që u prit mirë në të vërtet, atëre fillova të kryoj mendimin që unë mund të shkruaj, që unë mund të bëjm shkrimtar, ose edhe t'i them vetes që jam shkrimtar. Fill pas asaj, saj bëra një gabim që nuk falej, e mora vrullë, si ta një fjale, shkrova një libër me tregime nga lufta, e cila u quajt një rrymë e deheroizimit. Foli edhe Enver Hoxha vetë, tha që vjen puna që në një tregim, tha, të hidhet baltë edhe mbi luftën nacional çlirimtare, kjo që një akuzë shumë e rëndë. Dhe atëre sa po kisha dalë, kisha një vit që kisha dalë shkrimtar në profesion të lirë, mbasi shkrova Ali Pashën, më hoqen me një herë dhe më quan në një uzinë, ku ndinja një 10-11 vjetë më duket. E që punë bërnit në uzinë? Isha atje në degën e furnizimit të uzinës. Pas kësaj pastaj, ndofta ajo që më shpëtoj në të vërtet që procesit mos të lohej, ishte botimi Skënderbeut. Ishte një libër që u çmua dhe u pëlqye, u botua 3 herë. Herën e tretë u botua si libër për shkollat, do me thënë hyri në shkollat. Dhe ajo disi konsolidoi pozitën time, pa më këthyre atje ku isha, po të paktën nuk më rezikon të drejt për drejt burgu, si në disa periuda që kisha menduar unë më parë. Sepse, si që mund të adishti shumë mirë, Enver Hoxha e kishte më letë të futste në burg një minister, po jo një regjizor, ose një shkrimtar, ose një muzikant. Me gjithë se ka ndodhë dhe shumë rastet tila. Po, po, po. Dhe shumë njerës kanë shpëtuar vetëm për këtë, sepse basi që hedhur në treg veprimtaria e tyre, letrare o muzikore, ose në dramaturgji, ishte e vështirë ta riktheje këtë ta mblidhje dhe ta zgjësoje këtë figurë. Nërsa një funksionar politik e merje sot e flakje nesër nuk ishë në një konsekuencë. Për shkrimtarët me ndoshin më shumë, kështu që në bas botimit të Skënderbeut unë e ndjeja vetën më mirë. Jo të siguruar, por gjithsesi e ndjeja më të konsoliduar. Zoti Godo, cili ka qenë emocioni? Qëfte edhe gjendje ju e psikologjike ku keni shkruajtur Ali Pashë të Pelena? Ashtë përndushim paktën për mua personalisht vepra ju e më e mirë, por edhe me një ritëm shumë interesant. Tani, ti do të më lejosh mua të përfitoj një qik në rastit, i bëj pak publicitet, për po them që Ali Pashën e kam shkruar për herën e dytë në fundi në krye në vitin 92, dhe tani jam duke e shkruar për herë të tretë. Që do të thotë? Sepse tani pa të rast të vete, tani mundat të vete të shikoj vëndet të cilat i kam shkruar si një njeri që punon vete me imaginatën, me symbyllur, Greqin, fjalla vjen, ose dhe të ledzoj gjera që si kisha ledzuar më parë, por leta lëmë njanë këtë. Ti më pyete se qëfar ndjeja atere ku shkruaja për të. Naturisht kisha momente që më përqendronin deri në atë pikë sa haroja çdo gjë tjetër. Po kushtet në cilat punoja ishin të jashtëzakonshme. Me të vërtet duhej të punoja 10-12 orë në ditë jashtë dhe pastaj të shkruaja në një gjë kur isha në shtratë në. Por kur je i ri, ke fuqiti për balosht të gjitha dhe unë atere më duket kë libri ishtë botuar në vitin 70. Do më thënë, unë mund të isha një buri pjekur, po isha e ndej i ri dhe kisha energji të fizike të përbaloja gjërat. Kishte momente që me të vërtet isha i lidhur fort me atë që bëja. Më përqenë të vetja, si i thonë një fjale, për ato që shkruaja. Në një nga përëndësimet publike të viteve të fundit, e veje e diktatorit Hoxha, është prejur se ju keni kërkuar vazhdimisht, ose keni insistuar për anë autoriteteve të kohës që të shkruanit një biografi zyrtare të Enver Hoxhës.
është e vërtet apo jo? Dhe që kjo leje ju është, ose kjo kërkesë ju është hedhur poshtë? Po kjo është e vërtet. Jo se kam insistuar, kam bërë vetëm një provë. Po. Dhe këtë provë e bëra, e përmënda, ndofta një qikë më parë, basi e pash që mua po më bëjë një thirje direkte. Edhe duke më marë parasysh dhe gjendjen delikate në cilën ndodhesha, unë thash, unë kërkova të shkruaj biografinë e Enver Hoxhës. Tani, duhet jemi vërtet deri në fund, bigjerat. Se mund të dhe të thoshja jo, si që bërë në njeri, nuk është në natyrën time. Jo, më mirë është, ishte pakti që në fillim që... Unë do të përpitjem të spjegoj ty, ose atyre që rastësisht në dëgjojnë, se si më lindi mua në kokë një ide e tillë. E para njëherë, e parë nga kështu në natyra, thjesht për një kuriozitet të profesionit, unë gjithë një i bëja pyetjen vetes, ky njeri, a beson vërtet në këto që thotë? Dhe a është i bindur ky se kjo është rruga për të quar Shqiprin për para? Apo e gjitha kjo është një loj në një demagogji e përbindshme në përmjet të cilës ky do të siguroj sundimin e ti personal? Ishte një pyetje që më mundonte mua ashtu si ndofta dhe shumë njerëzve të tjerë. Dhe kjo, më në fund, është një pyetje që u referohet gjithë diktatorve. Unë të më pyesë për shembull edhe për Hitlerin, edhe për Mussolinin, edhe për Stalinin, mund të kisha pak a shumë të njëjtën kureshtje. Deri ku këta njerëz besojnë se kjo është e vërteta e fundit? Apo e gjitha është një loj... Një farsë. Një tragjike, deri në ekstrem, për sundimin e tyre personal. Ajo pastaj që më nëziste më tepër, ishte një loj kënaqësie, duke qënë se si shumë shqiptar prisja për natë, duke u lutura do t'i ndodhë në një Enver Hoxhës dhe deri në qpik ishte i sëmur kjo njeri dhe kur do të shpëtoj kjo vënd në Enver Hoxha, që të mund të kisha të dhëna për ditën e nesërme, për ditën kur do të binte diktatori, dhe kur bje diktatori, bje diktatura, kjo është një ligjë përgjithshëm. Ti isha unë i Zoti dhe unë i pari të thoshja se çka patur brënda kësaj. Të mund të njëja jetë në tyre nga brënda. Krejti sigur se, derisa ta mbaroja librin unë, se një që ka shkruar biografinë e Tito s'ka zgjatur 20 vjetë, unë të pak të një 6-7 vjetë mund të qoja zvarë këtë punë dhe ishte e natyrshme. Dhe deri atere, o do kishë vdekur Enver Hoxha, do kishë vdekur unë, po probabiliteti që më shumë të vdiste a i se a i që i sëmur dhe a i që shumë i vjetër na unë në moshë. Me gjitha të e prisnit që mund t'ju refuzonin? Po, unë besoj se Nexhmi Hoxha e kuptoj këtë loj dinakrije timen, edhe më ktheu një përgjigje me një farë delikatese që shoku Enver nuk dëshiron të shkruhet për të, në base dhe nuk dëshiron të sa i shkruan të vetë për vetën e vetë, edhe ta lëm këtë për në një kohë të dytë. Të them të drejten me këtë loj përgjigje dhe unë ndjeva i shpëtuar, se thash, kjo për i hyj një loj aventure për të cilin mund të dhe të akuzohem në të ardhmen. Me gjithë që unë do t'isha njëri gëzuar të mund të disponoja një lëndë që se kishtë tjetër kush për të thënë se si ishte në brënda regjimi Enver Hoxhës. Unë do t'isha njëri u do me thënë më i aftë për të bërë të regjimi në qofë se do të më lejonin të hyja të veja të pjesja njerës që kishin të bënin me Enver Hoxhën, njerës të qitë të familjes, të shikoja dokumenta e këtë diunë. Në këtë loj kurthi timin të themi, Nexhmi Hoxha duke qenë një grua të merës ishte zgjuar dhe dinake, nuk ra. Edhe bëri atë refuzim të këndshim që ju thashun, kjo është e vërteta rreth kësaj. Sa mund tjetë e besush me kjo për ata që më dëgjojnë, ose interpretimet që mund të bëjnë, nuk më ha me raku deri sa jam i bindur që jam i vërtet me vetë vetën. Ju e keni njërë personalisht zonjën Hoxha? Po. Ajo më thiri njëherë mua, kur unë po shkruja një libër mbi Baba Fajën të tituluar ndryshe, sepse ishte e hidhëruar fort, më ka thirur bashkë me Gaqo Bushakën, që ke drejtori Shpisbotuse, për mënyrën se si e kisha paraqitur unë Enver Hoxhën, qofte dhe me pseudonim në jetën e Baba Fajës, si një njeri të ftohtë, të shkëputur, të vetmuar e këdi unë.
Megjithatë përmbajtë dorimin e vet, kam ndenjur një orë gjysmë me të atij atëre dhe kam parë një grua me të një energjie të jashtëzakonshme. Fizikisht ishte e dobësuar kështu, por ishte aq e gatshme dhe aq e tensionuar sa nuk më ka qelluar ndonjëherë të shikoj me të vërtet një lloj gruaje që të me fjalë të tjera që mund të transformoj në çdo lloj gjëje. Nuk dua të përdor epitete tani, por ta krahasoj me në një krijesë tjetër të Perëndisë. Po them që ke një grua që të bënte përshtypje të kallte, të ftohtit në zemër. Dhe kur dollëm prej endeje, Gaqo Bushaka është gjallë akoma, ai ishte duke ju marrë këmbët se më tha, mua unë njeri më të çmendur se ty nuk kam parë, tha. Që në atë kohë? Sepse unë në të vërtet po diskutoja atje pa dashur të tregohem trim, po diskutoja si e shikoja punën unë. Kjo që e vetëmja herë që e kam njohur në Xhmi Hoxhën. Ka pasur komente që në vitet 80, fillim mes viteve 80, ju keni pasur marrëdhënie të tensionuara me Ismail Kadaren, një shkrimtarët më të njohur në vend. Ishte një kohë që neve, një periudhë e shkurtër, një ose dy vjeçare, që ne ishim miqtë më të ngushtë, me ngjesin drekën dhe darkën e kalonin bashkë. Pastaj ndodhi diçka më tepër kështu në planin personal. Do thoshja që ai ne u distancuam nga njëri tjetri. Atëherë isha dhe një qik i pak naqur në ai se i kishte fuqi të bënte dëm dhe i deklaronte këtë që. Edhe ne nuk folëm për një kohë të gjatë me njëri tjetrin. Dita kur u rikthyem te njëri tjetri ishte kur unë shkova në Rambuje me Pascal Milon për në konferencën e Rambujes. Ismaili më thiri në shtëpinë përmjet i Suvrionit edhe ambasadorit ton. Unë i shkova vizit dhe që në ajo ditë po thuaj neve u rikthyem në marrëdhënie normale, por jo në atë miqësi intensive që dhe janë gjëra që kalojnë dhe nuk përsëriten më, i me rryma. Si do qoftë, them që sot jam në marrëdhënie normale me të në. Do t'i këto, pse vendosë të angazhoheshit politikë në vitin 1991? Kjo është pyetja. Në bas legalizimit, pluralizmit politikë e tjera? Jo, nuk kishte një legalizim të pluralizmit politikë. Unë që në fillim doja të janë partinë demokratike. Dhe me qënë se Berishin e njëja që në koha kur ishte mjek, ju ofrova ati. I thash dua të hy në partin tuaj. A i ndofta duke qënë te për i zënë me punë, ose nuk e di si e gjykoj punën e mbajti zvarë këtë. Atere që loj që unë pa ta botuar një artikul në gazetën Drita Shkrimtari dhe Demokracia që bëri e hondë madhe. Po e mbaj mëndeshën pas ka provokuar një replik dhe me zotin Agoli. Ne, nuk e kujtoj dhe nuk e kam atë artikull, po di që atere Petro Marku ai u emocionua shumë nga kjo artikull dhe bashkë me Vanjush Gambetën, më thiren edhe më thanë që ti duhet të kryosh partinë republikane. Dhe me qenë se te Berisha nuk më hapën në rrugë, thash hajtë të bëjmë këtë parti si e mendojnë këta njerës në, të cilët kishin marë edhe leje ndërkohë për kryimin e partisë. Dhe këtu të themi të drejtën do e mos që ka një dorë Ramizalia, i ka dorë në kryimin e këtyre partive për ti, që ti lejonte të kryoheshin, me kusht që ti mbante ajinën në kontrol. Ky ishte qëllimi i qartit tia. Dhe them që ndofta pa lejen e Ramizalis atere, kryimi këtyre partive mund të ishte vonuar një muaj, ose ngjarjet mund të ishin rrokullisë ndryshe. As Petro Marko dhe as Vanjush Gambeta nuk dukeshin personazhe që mund merrnin leje të Ramizalia. Jo, jo, po Ramizalia kishte mjetet tjera për të... Dhe unë nuk e di tani a buron, janë krejt supozimet të mjat duke parë që ndrimin e Ramizalis në atë kohë. Donte të gjente një rrugë shpëtimi për veten e ti dhe për të tjerët, mos një gjante si Ceaușescu. Këto janë stërthën të një ma. Dhe atere unë thash pranova, si që më propozuan ata të kryuat kjo parti, u kryuat në shpintime atje, që unë do isha kryetar dhe Vanjushi donë të për vete tia të ishte kërë redaktori gazetës Republika, dhe atere i kam thënë gruastime se unë për tre muaj më ke prapë këtu në shpi, se aqë me ndoja me një naivitet të pa falqëm për moshën time,
që me të vërtet do të mjaftonte të mposhtej regjimi komunist, të krijojë një regjim demokratik dhe çdo gjë do të shkonte në mënyrë të përshpejtuar përpara. 3 muaj u bën 13 vjet. Ajo është puna që po hyre në politik, pastaj është vështirë të gjesh rrugët e daljes. Dhe duhet të gjesh momentin dhe të gjesh edhe shkakun për të justifikuar daljen, që të mos jetë një dalje keqe, dhe më thëmë të lësh një shije të idhër të tjerët. Kjo ishte ajo që më qoj atëhere, thash duhet të jap një kontribut timin si qytetar. Dhe si njeri që jam marrë me, kam luftuar për këtë vënd, kam shkruar, kam dhënë një kontribut edhe me shkrimet në letërsin Shqipe, nuk më takon të rinë në shtëpi dhe të shikoj se që po njetë në rrugë. Por që do të ishte një periud me të vërtet shumë e shkurtër dhe pa konsekuenca. Që nuk qenë me të vërtet këshu. Me gjitha të zotë i godo, ka një moment të komentuar ose me një lojhije dyshimit hedhur vazhdimisht në shtypë në karjerën të uaj politike në fillimet e saj, kur në zgjedhjet e 31 marsit 1991, gjatë thirrjes fundit publike të bërë në televizionin shqiptar të asaj kohe, ju kërkuat një lloj mbështetje politike për Ramizalin. Nëse e mbani mend atë moment? Jo, e mbaj mend shumë mirë. Gjëja më e mërzitshme blendi është kur të përsëriti një gjë që për të cilën nuk e ndjen veten fajtor, ose që e interpretojnë në mënyra të ndryshme. Televizioni shqiptar është atje dhe unë mund të mohoj atë që kam thënë. Nuk kam thënë që votoni për Ramizalin, por kam thënë Ramizalia është njeriu më i përshtatshëm për kohën, afërsisht një gjë të tillë. Tani, a mund të më bëhet mua gjyqi për këtë? Si kur të rikëthemi me mëndje të koha që ka qenë atere, unë them që shumë njerës të arsyshëm mund të më japin të drejtë mua. Dhe ti do më lejosh këtu tani të bëj një spjegim të vogël. Atere ishte koha kur unë në zyrë merja telegrame më kam betur në mëndë mirë, nga shpia oficerave Berat, nga divizioni i Pogradecit, nga dega e brëndshme në Sarandë dhe nga disare parte tjera, shoku Godo nga dërgoni Ramizalin të dëntavarim si tratar, to që në reparte ushtarake, që ngrieshin kundër ti, dhe dija ndërkohë edhe se që ndodhte në komitetin qëndror. Fjalla vjen Agjileshi tha, njërin syje kam dhenë për luftën nacional shlirimtare, tjetën do të japë tani, të nxjerim tanket në rrugët. Ajo që i ruë është aun dhe që mund të quatë si boshti politikës time ishte kjo, që të mos dalin tanket në rrugët të gjakosin studentët rinin tonë. Para kësaj unë isha gati të bëja çdo lloj manovrimi, sepse e dija që jo vetëm do të përngjakeshin rrugës, pa jo do të qënte drejt për drejt në një luft civile çfarrose të tipit shqiptar, se ne po zum të vrasim njëri tjetrin, nuk kemi të mbaruar deri sa të soset i fundit. Unë kësaj i ruesha si gjarprit, dhe tërm në qofë se kam patur në një mendim politik në atë kohë, ishte të mos njiste kjo. Le të vinte pluralizmi një muaj më vonë, vetëm të evitohi kjo. Pastaj kisha dhe disa arsye tjera. Mbaj mend në një moment i vajta në zyrë Sali Berishës të rrugë e Kavajës. E i thash, hajtë të shkojmë të Ramizalia, të japim një deklarat të dy me shkrim, që i garantojmë jetën vetëm të japi dorekjen. Nuk e di se që ke një moment tensionin. Mbaj mend mirë që Saliu u ngrit dhe bëri një gjiro poshtë lartë në zyrë dhe më tha, sa bëri, tha, si kur nesër dejtë të nga dalë gjendja nga kontrollin e të dyve, si i përgjigjemi kësaj garancije që kërkon ti të japim Ramizalis. Dhe të them të drejtën atere, më duk Saliu një burë kreshnik dhe vetja një burë i vogël, që thashu mjafton të kaloj këtë hendek, pa nuk pyes për gjë tjetër, për përgjegjësit që mund të marë më vonë. Dhe po Saliu, më tha që, ne duhet të godasim Ramizalin, por jo të arëzojmë. Dhe kjo loj formulimi nuk mund të vinte, se e njëja Salin, nuk ishte produkt i trurit ti, ose nuk besoj dhe nuk respektoj inteligencën e tia. Po si formulim politik, ishte i ri për të tërneve, përfshirë dhe Salin që për e në parë impenjohen në këto gjëra. Thash, kjo është drejt për drejt një porosia Amerikanve. Goditeni, po mos e rëzoni. Ashtu si pa të njerë Churchillin në kone luftës për një anije Gjermane, të ndiqet po të mos kapet. Ishte paka shumë e njëta gjë. Pastaj, që t'jemi korekt dhe të vërtet,
Për Ramiz Dalin u votua në maj, si president. Dhe Partia Demokratike më duket se abstenoi. Po. Apo jo? Po, po. Do të thot nuk e kundërshtoi, as e pranoi, abstenoi. Bile pati dhe një deputet të Partisë Demokratike. Partia Demokratike votoi kundër. Pati një deputet të Partisë Demokratike që u ngrit e tha në parlament, nuk dua t'ja përmend emrin, mu më kanë porosit zgjedhësit e mi të votoj për Ramiz Dalin. Edhe votoj protia. Tani të gjitha këto janë prill, maj. Ajo që thash unë ishte në fillim të marsit, kur qarkullonin tanket në... Të gjitha këto, këtyre tjerëve ju janë falur këto. Vetë mua s'më falet ajo që thash që për momentin tani e shikoj Ramiz Dalin si njeri që shërben. Dhe e thash me bindje, duke u bazuar në atë lloj analize që u mundova të bëj këtu dhe që është tërësisht e vërtetë. Dhe them se jo për kryen e qësi dhe jo për të sfiduar njeri, që si kur të ndodhte një lloj çudie dhe të përsëriteshin rrethanat, mbase në ato kushte unë do të kisha mbajtur të njëjtin qëndrim, edhe duke ditur se për këtë Partia Republikane dhe unë personalisht paguam një kosto, sepse atëre kur u bën zgjedhjet e marsit, neve për një diferencë fare të vogël, nuk arritëm të dërgonim një deputet në parlament po. Nuk shkova unë në parlament, sepse ndofta mund të kishin votuar 1000 njerëz më tepër, edhe mbase u bëri efekt ajo që thash unë në televizion dhe këtë duhet ta pranoj. Por unë nuk ndalem para interesave të tilla kur mendoj se duhet të zgjidhet një problem i madh. Kjo ka qenë konsekuenca ime edhe në këtë... E kësaj deklarate. Ma duket se i bëra një apologji shumë të gjatë vetes time, Blendi, po. Po duhet të pyesja veç këti raporti deri diku të distancuar me Ramiz Dalin, cilat kanë qenë marrëdhëniet tuaja me personazhet më të rëndësishëm politikës shqiptare në këto 12 vite? Shikoj, në fillim, neve mbaj mend ishte një kohë, takoheshim në dhomën numër 6 të Pallatit të Kongresit, Berisha, Gjelil Gjoni dhe unë, dhe formonim qeverit. Mesëm në qenë se ne ishim si përfaqësues Gjinushës, kishë ardhur akoma, se Gjinushi doli në prill-maj. Dhe atëre kemi patur takime edhe intensive, edhe me Ramiz Dalin. Në thriste gjithnjë, nga ndonjëherë më thriste edhe vetëm atje. Dhe nga ndonjëherë bënte edhe aluzion në sy të tjerëve, kur thoshja unë për shembull që të heqim Illin Partizan, ai duket ka e ka si një tik atë, po unë nuk e dija që të shkel syrin. E ka si një tik nervorë, më duket. Edhe më duket sikur më poshtëronte kur më thosh që po ne të dy Sabri kemi qenë dhe Partizan. Do më thëmë, donë të më kapte pas asaj që si e ti a i që dele propozon tani të heqim Illin dhe simbolit e diktaturës. Ka shumë ngjarje të asaj kohë, unë nuk i fal vetes një gjë. Unë nuk mund të mbaj ashenime atere, po të paktën, njerë në dy ditë, po të kisha një blok ku të shënoj asot u bë këtë takim, atere ndofta tani mund të isha në gjendje të shkruja një libër mbi atë që njau gjatë 10 vjetëve, që të njallëte në një interes të me qënë se isha brënda të gjitha gjërave, isha në njohje të gjitha zhvillimeve, isha në njerëzit më mirë të informuar. Mirë po atëherë asë më binte në mëndë se do vinë njërë koha të shkruaj këto, dhe jetoja vetëm me ato dramen e momentit në mënyrë intensive, edhe gjërat tila i kësha nëzjerë tërsisht në mëndja. Dhe kjo është njëna gjërat që i kam lënë mangët vetës dhe për cilat pendojmë, ashtu si pendojmë edhe për gjërat tjera që kam kaluar një jetë. Me gjitha dhe, a ka në i gjë që vërtej ju kam betur pengë, që keni dashur të bërë dhe së keni bërë, me që përmëndu? Në një gjë e kam bërë në Budal Lëkuim. Për shëmbëll, unë kisha të tëra mundësit, pas një dyshim, të merja një dëftes për në Universiteti Tiranës në shkollat e natës. Nuk e mora, dhe sot unë figuroj si njeri parësim të lartë. Ndo që a vetëm një kurs dy vjeqar pas universitar njerë, edhe atë nuk e mbarova, sepse unë kisha vendosur me mëndjen time që duhet të bëj një kompromis me regjimin për të mund, që të mund të jetoja. Por ama këtë kompromis, ta përmbaja brënda disa gjërave që me të vërtet mund të duken sot qesharake. Për shembull, unë evitoja në parakalime kur më nxirrnin, se të shumë të atëherëve nuk më nxirrnin, që kur kaloja para tribunës të ndizja një cigare ose të bëja diçka që të mos duar trokisja. Një lloj
pa di unë disa gjera që mund të duken prej qilimiu. Edhe këtë punë e shkollës kështu e shikoja. Nuk duhet të mbaroj shkollën e këti regjimi, sepse më duke një kompromentojnëse. A ka budalëk më të matë se kjo, po këte me ndoj tani, sepse janë mira njerës të ndershim që mbaruan shkollën dhe e kishin të domosdoshme se arsimuan veten e më në fund ndimuan dhe vëndin. Me atë që për... Dhe me thënë, unë diku kam bërë një jetë gabimet atila të cilat më duket si kur i ka bërë diku shtjetër për logaritime dhe jo unë vetë. Zëti Godo, në qershor të këti viti kur u votuar për president në rritë Shqipëris, a ju erdi keqë që nuk arritë të ishit president i vëndit? Emri juaj u përmënd disa herë ndër kandidaturat kryesore. Vetëm këtu duaj një përgjigje sa më sinqert. Ata që më njohin në afër, ata i din mirë që unë kam qenë për këtë punë më te për jo se po. Mirë po duke parë që edhe për shembull vajzat e mia, s'kishin ndonjë kundërshtim, gruaja po. Se me që jeton në familje dhe do t'i dëgjosh gjërat, po presionin më të madh e kisha në miqtë dhe në shokët jashtë. Bile mund të them edhe në trupi diplomatik. Edhe thash letë eci për para kjo punë. Por në qofë se nuk do bëj, nuk do të më vinte keqë, dhe në të vërtet nuk më erdi keqë. Në base ato 2-3 ditë të para më mbeta një qikësi në një pozicion jo dhe aqë të këndshem, nuk mund të thoshja se isha në një gjendje shpirtërore të lullëzuar që shykjur që su bë. Por tani them po. Tani duhet e mirë njotës, Sali Berishës dhe Nanos, të cilët mund të pranonin për president, ndofta këdo tjetër me përjashtimin tim, mua ata drejt për drejt më kanë bërë një ndere. Dhe nuk e them këtë për, s'ka mas një loj ndje një hak marje. Po pse refuzonin emrin tënë, zëti këtë? O, ndofta sepse me ndonin që duke më njohur mua, e unë deri në 94 kam bashkëpunuar ngushtësisht me Berishën. Unë sa herë kërkoja të takohesha me ta, i do linte çdo punë për të takuar me mua. Dhe unë përpiqesha me mishe me shpirt, nga jo përvoja ime që kisha dhe që i mungon të ati, se përsa i kishkin mjek më në fund dhe nuk dinte në administrata shtetnore, të ndimoja. Të shumë të atë herve më digjonte. Pas asaj kohë u shkëputëm. Edhe ndofta a i ka mendimin që si president unë mund të isha një njeri i vështirë për të marrë veshë. Sepse si njëri si tjetëri besoj e din që në base duhet të gjenin një njeri i cili do të ishte më i lakushëm se unë. Kam dyshimin se nuk e kanë gjetur këtë njeri të Mojsiu, në base mund të gjenin Belan dhe me Mojsiu në për punët e tyre, por kjo është një gjë që do të shikojmë në zhvillim. Vetëm se unë sot ndihem shumë mirë që nuk jam në atë vënd atje. Sepse duke njohur një qikë edhe vetë, vetën thoshja që mund të më neveritë i puna në një ditë dhe nuk do kisha mundësi edhe të delja, se pastaj fjala vjen të themi që pashkoj për 6 muaj dhe jap dorëqe, nuk bëhet ajo duke qenë president, se vë në pështjellim tërë vendin. Nuk është aq kollaj sa qishte kur dhash dorëqe në Partia Republikane, fjala vjen. Në base do kisha hyrë në një punë e cila do të më kishte dhe një loj shqetsimi dhe një loj hidërimi në kur jam drejt asaj drejt mbylljes karierës politike, si thoni fjale. Kështu që kjo është e me e mira që u bë. Do t'ju bëj një punë. Tani unë vetë e miqësisht e Mojsiu her pasere, a i dëshiron të këshilohet e të rime mua. Kështu që ndofta në një farë mënyre prap bëj diçka në presidencë. Me gjitha të duhet ju bëj tani pyetjen e fundit që besoj nuk do jetë vështirë për të përgjigjur nga ana juaj. Keni qenë oficer, keni qenë punonjës si tregtis, keni qenë shkrimtar, politikan, pra keni lëvizur për fusha jo gjithmonë pranë njëra tjetrës. Pyetja ime është, në qofë se ju pyet sot, cili ka qenë profesioni juaj bazë në jetë, qërë mund të thoshe? Kjo është pyetja më e vështirë që më bëre sot, Blendi. Them që profesioni im tani për tani është jem njeri. Jam në një mosh dhe basë një përvoje shumë të gjatë në jetë që me jep mundësin të këqyrë veten, tamam,
dhe të përpiqem të jem i drejt dhe i vërtet në çdo gjë. Të vë shpirtin dhe ndërgjegjen time në një rehatit të plot. Jo që të mos merre me punë, nuk e i dorë në punët. Një kali vjetër i ushtrisë si unë, po të dëgjoj borin, gjithë një do të ngrjetë në këmë. Por, vjen në re dy gjëra më duket në jetë, duke u plakur njeriu, ose bëhet më i keq, ose bëhet më i mirë. Është shumë e vështirë të jetë një gjë mesatare, dhe në varet nga mbrutja që ka dhe nga tendencat që ka patur në jetë. Mua më duket se njeriu më i mirë që kam qenë në njëherë jam sot, dhe këte quaj një punë profesioni, në marrëdhëniet me të tjerët. Tani, ndofta, si kur të më pyes një i huaj se cili jeti, me të huaj në që hëngra darkë mbrëm, për shembull, nuk mund t'i them që unë jam një njeri krejt pa profesion dhe e kam më të letë të them që unë jam shkrimtar. Por besoj se edhe të tjerët më pranojnë të prezentojnë me një titull të tillë. Unë e thashim fillim të mësime. Nuk më mohon njeri atë dhe kam botuar një 7-8 libra dhe tani përpunoj prapë. Me gjithë të mbetet ju falenderoj që ishit i pranishëm sot në studio dhe që folët si kurse thatë që në fillim sinqerisht për jetën tuaj, një karriere gjatë, tuaj se 60 vjeçare. Falemderit ty Blendi, ndofta më dhe rastin që disa njerës që janë të interesuar për mua, në base dëgjuan për herën e parë nga goja ime e disa gjëra, që unë edhe përtoj të spjegoj gjëra. Dhe sidomos, përpikjem në gjdo rast të më njanoj atët që të marrë një pozicion mbrojtës ndaj vetë vetës. Ndofta kjo është një neglijenca time, është në natyrën time që ti le gjëra të rjedhitem. Leri se me kohë do të vinë mëndë. Ka njërës që su vinë mëndë asë njëherë. Po unë nuk jam shqetsuar dhe aqë për këtë. Me gjitha të, po të mje petë rasti të them që nuk është ashtu, po është kështu. Edhe kjo më bënë mirë, më jep një lojë kënaqësie. Nga në njerë kryojnë keq kuptimet, nuk ka njeri në durës, të më lejo dhe një, në baset e kalovat, nuk ka njeri në durës që nuk thot kullat e Sabrigodos. Janë një dy kullat që janë ndërtuar në port atje. E vërteta është që neve kemi atje, nuk duat përfitojnë a emisionit, me të vërtete për shemë, e themë si shembull tipik. Familia jonë ka atje 6.7% pronësimi atë. Kemi qenë tre pronar të trualit e këtë dihun. Mirë po edhe ajo elektriku në durës, kur dërgonë faturat, të ata banorët atje, të të palatet e Sabrigodos. Nga në njëherë kryohen keqë kuptimet atila që, në base edhe është mirë të mbete, nuk ka në një gjithë keqë. Po ka në një gjithë që nuk më vjen mirë. Për shemëll kure di që nuk është ashtu e vërteta. Edhe të vazhdojnë të apërsëritin atë. Këtën kështu për Amizalin, këtën një qikë më rëndon, nuk mund të them se jam tërsisht indiferent. Kurse ti më dhe rastin në një farë mënyre të japë në një spjegimbi. Atere, ju falenderoj jo vetëm në emrin tim, në emrë teleshikusve televizionit Klan dhe atyre të Koa Vizion në Prishtinë që nga kanë ndjekur në këtë orë të mbrëmjes. A nga kanë ndjekur në Prishtinë, Blendi? Pa tjetër që nga kanë ndjekur. Unë e kam pik të dobet shumë. Edhe ta dija mba se do isha pregatitur një qikë më mirë. Këtu ti më punove një loj hileje mu. Mjafton fakti që intervista ka qenë në sinqerë dhe besoj është mjaft pozitive dhe përshikusit ta në Prishtinë. Ti nuk mund t'a dish sa miq kam unë në Kosovë. Me gjitha të do kemi rast të rishimi përsëri në emisionet të arshme, duke qenë se ne jemi prezent vazhdimisht në Prishtinë, dhe në base do diskutojmë dhe mi probleme që lidhen me raportet e Shqipërisë me Kosovën, Maqedoninë, apo Shqiptarët e Malit Zi. Me gjitha të mbetet, ju falenderoj për intervjistën e sotme, dhe se kurse tash të shpresoj që do të rishimi përsëri në emisionet arshme. Do të rekomandoja me që je një nga njerëzit e respektuar në këtë lëmë, të merresh me këtë problemin e Kosovës dhe të Maqedonisë. Sepse shtetë ynë vazhdon të mbetet në një loj pasiviteti absurd, sidomos lidhur me zhvillimet në Kosovë. Besoj që kjo... Faleminderit. Nderuar teleshikues televizionit Klan dhe ju të Koa Vizion në Prishtinë, keni ndjekur këtë intervistë me zotin Sabrigodo, një nga emrat e njohur, jo vetëm tjetës politike, po dhe shoqërore, kulturore të Shqipërisë në 50-60 vitet e fundit. Natën e mirë dhe miru pafshim, do të rishemi përsëri të njëjtën në ardhmen në orën 20:30.